Ka një raport të SPAK-ut për vitin 2020 dhe autoritetet e huaja kanë depozituar në Shqipëri pranë kësaj strukture 69 letër porosi. Sipas këtij raporti, ne mund të shohim saktësisht se ku shtetas shqiptar sjellin probleme në vende të ndryshme të Europës. Dhe kam Ermal Vijën në lidhje të drejtë. Për drejtë Ermal, të përshëndes. Ku vjet theksi tek raporti 2020-s për SPAK? Dhe për cilat shtete bëhet fjalë që konsiderohen shqiptarët më problematik? Jo të gjithë, kuptohet, ata që sjellin probleme. E, në fakt, Juli dhe ju e përmendët në studio, bëhet fjalë për të paktën 69 letër porosi për gjatë një viti SPAK, le të themi, nga themelimi në janar të 2020-s deri në janar të vitit 2021. Bëhet fjalë për letër porosi kryesisht të shteteve të huaja që kanë bashkëpunuar me prokurinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, përsa i përket kryesisht trafikimit të lëndëve narkotike, ku përfshihen trafikimi i kanabisit, po dhe trafikimi i drograve të forta, siç është edhe kokaina. Ka qenë, po themi, fillimisht me kërkesë të prokurisë së posaçme, ku bashkëpunimet i ka patur me vendet e BE-s, kryesisht vendi i cili është një nga vendet më bashkëpunuese, apo le të themi një nga vendet ku shqiptarët kanë kryer më shumë këto vepra penale përsa i përket trafikimit të kanabisit dhe të kokainës, është Italia, ku mban vendin e parë, më pas e ndjekur nga Holanda dhe nga Belgjika. Këto janë vendet dërmuese të Bashkimit Evropian, të cilat kanë patur një bashkëpunim të ngushtë me prokurinë e posaçme për sa i përket veprave penale, siç është trafikimi i lëndëve narkotike, siç e thashë, kanabisit dhe kokainës. Kujtojmë këtu që jo vetëm pak ditë më parë, apo edhe ditën e djeshme në portin e Durrësit është sekuestruar 143 kg kokainë, e cila vinte është nisur nga Ekuadori dhe më pas ka zbarkuar fillimisht në portin në një port në Itali dhe me destinacion final portin e Durrësit. Duket në fakt se fenomeni trafikimit të lëndëve narkotike apo dhe kokainës është kthyer një fenomen shqetësues për autoritetet shqiptare dhe bashkëpunimi me autoritetet e huaja pothuajse ka qenë i ngushtë gjatë gjithë pothuajse gjatë gjithë këtij viti ku është bashkëpunuar ngushtë me përcjelljen e letër porosive për të parë kush kanë qenë personat porositës, cila është rruga që ka përshkruar lënda narkotike deri më pas të përfundonte në portin e Durrësit që është bërë le të themi kohët e fundit një destinacion për sa i përket administrimit të sasisë së kokainës dhe më pas shpërndarjes kryesisht në vendet e Evropës, pasi sasitë më dha të cilat kanë mbritur në portin e Durrësit nuk është se janë sasi të cilat janë për tregun shqiptar, po pasi futen në portin e Durrësit shpërndahen drejt vendeve të tjera të Evropës siç janë Italia, Holanda dhe Belgjika. Një tjetër po themi një tjetër statistik që i është referuar dhe për një vit puna e prokurisë së posaçme ka të bëjë dhe me përgjimet. Në fakt për rreth një vit janë më shumë se 1000 persona që janë vendosur në përgjim, ku bëhet fjalë kryesisht për antar të grupeve kriminale, të cilët janë vendosur në përgjim, por nuk përjashtohen edhe zyrtar apo edhe ish zyrtar për sa i përket akuzës së korrupsionit, pasi edhe këta të fundit janë vendosur në përgjim nga SPAK për të bërë më pas hetime të vazhdueshme dhe për të çuar dosjet e tyre në gjykat, kryesisht për sa i përket personave të cilët janë zyrtar apo ish zyrtar, janë të akuzuar për akuzën e korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës. Nuk është se mund të flasim për emra konkret parimisht, por bëhet fjalë për zyrtar dhe ish zyrtar të cilës ishe përmenda, ose janë vënë në akuzë nga SPAK për akuzën e korrupsionit, apo dhe për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Faleminderit atëherë, Ermal Vija. Në këtë lidhje drejt për drejt bëhet fjalë për një raport të strukturës posaçme antikorrupsion, raportin e vitit 2020 deri në fillimin e vitit 2021, a letër porosi që vin nga vendet partnere që lidhen kryesisht me çështje të trafikut të drogës.